Si do tjetë shteti Bektashi? Është një pyetje që nuk e bëjnë vetëm një pjesë e madhe e shqiptarve, por edhe të huajt. Gazeta e njohur italiane La Repubblica i ka kushtuar një artikull krijimit të shtetit Bektashi në vendin ton, duke i quajtur si një rrugë liberale drejt islamit. Komuniteti Bektashian, i cili u persekutua nga Ataturku në Turqi dhe nga Hoxha në Shqipëri, ka një marrëdhënie të veçantë me kryeministrin Edi Rama, i cili tani dëshiron të sigurojë një seli të shenjtë për të kombinuar fen dhe demokracinë. Në artikull thuhet se kryeministri shqiptar Edi Rama e ka marrë seriozisht këtë nismë dhe ekspertët e qeverisë së tij po punojnë për të përcaktuar projektin, por Babamondi është i kujdesshëm kur flet. Nuk do të jemi si Vatikani. Ne nuk do të kemi roje zvicerane apo ushtri. Nuk duam të ngremure apo të vizatojmë kufi. Ne duam njohje ligjore sepse tani për tani jemi thjesht njohje që jemi lutur në fshehtësi, duke i maskuar mbledhjet si ditëlindje apo festa fëmijësh, dhe kështu i kemi ruajtur traditat. Po të mos kishte pasur Bektashi, nuk do të kishte mbetur asnjë shqiptar. Megjithatë, nëse feja përzihet me politikën dhe biznesin, nuk është më fe. I lindur në shekujin e 13, Bektashizmi ishte feja e elitës ushtarake osmane. Sot llogaritet se 5-10% e popullsisë shqiptare janë Bektashi. Propozimi i Ramës ka marrë mbështetje, por ka ngjallur edhe reagime nga komunitetet e tjera fetare.